Së dyti, e pëllitura dhe e pasërta nuk janë të njëta kur bëhet fjalë për veprat dhe punët e robërve. Allahu i madhërisëm thot: "Wala tastawi al-hasanatu wala as-sayyi'a." Nuk është e njëjtë, nuk mund barazohet ajo vepra e mirë me atë veprën e keqe. Nuk mund barazohet, të dashur vëllezër, besimi me jo besimin, tauhidi, besimi Allahut azza wa jall me shirku. Nuk mund barazohet namazi me atë që e kalon jetën e tij kot. Nuk mund barazohen çdo lloj vepra e mirë, sa do të vogël të jetë ajo, me çdo lloj vepra të keqe, sa do e vogël të jetë ajo tek sy të njerëzit. Pra kursesi nuk mund barazohen veprat e shëmtuara me veprat e pastra të bukura. Së treti, e fëlliqura dhe e pastërta nuk mund të jetë të barabarta në lidhje me fjalën. Allahu i madhërisëm thotë: "Alam tara kayfa daraba Allahu mathalan kalimatan tayyiba ka shajaratin tayyiba." A nuk e shef ti se Allahu ka dhënë shembull një fjalë të pastër, një fjalë të mirë, të bukur, si shembulli i një peme të pastër e të mirë. Asluha thabit wa farruha fi samaa. Rënjët e saj, trungu i saj, baza e saj është e qëndrueshme, edhe degët e saj janë në qiell, tu'ti ukulaha kulla hinin bi idhni rabbiha. Ajo i jep frytet e saj herë pas here me lejen e Zotit të vet. Wa yadhribu Allahu al-amthala lin-nas la'allahum yatadhakkarun. Edhe Allahu u hedh njerëzve shembujt e tij me qëllim që ata të përkujtojnë. Wa mathalu kalimatin khabithatin ka shajaratin khabithatin ustuthat min fawqi al-ard ma laha min qarar. Edhe shembulli i një fjale të keqe të pis, të fëlliqur, si shembulli i një peme të keqe, e cila është rrëzuar mbi tokë, ma laha min qarar, edhe nuk ka kurfar baze, kurfar qëndrueshmërie, nuk qëndron as pak, sepse fshu, sikurse nuk qëndron pema që është rrëmbullisur mbi tokë, nuk ka bazë, pra rënien e saj nuk janë të ngulura, pra nuk ka bazament, po kështu dhe fjala e keqe absolutisht nuk qëndron, vetëm fjala e mirë, ajo është e qëndrueshme. Allahu azza wa jalla na ka lemëruar se tek ai ngjitet fjala e pastër, e bukur dhe e mirë. Wa ilayhi yas'adu al-kalimu at-tayyib wal-'amalu as-salih yarfa'uhu, dhe tek ai ngjitet fjala e bukur, fjala e mirë dhe veprat e mira, po tek ai ngrihen. E shëmtuara dhe e bukura nuk mund të jenë të barabarta kur bëhet fjalë për pasurinë. Nuk mund të jetë një pasuri e bukur, e pastër, e mirë, e njëjtë me një pasuri të shëmtuar, të fëlliqur, të pisëm. Për këtë i dërguar Allahu Muhammedi alayhi salatu wassalam na ka lemëruar se Allahu nuk e pranon sadekan vetëm atëherë kur ajo vjen për një pasuri të pastër e të bukur. E nëse sadekaja vjen për një pasuri të pisët, Allahu azza wa jall nuk e pranon atë. Thot Muhammedi alayhi salatu wassalam: "Ma tasaddaqa 'abdun bi sadaqatin min malin tayyib wa la yaqbalu Allahu illa tayyiban illa akhadhaha ar-Rahmanu bi yaminih." Kur një rob jep sadaka prej pasurisë, prej një pasurie të mirë, të bukur, të pastër, dhe Allahu azza wa jall nuk pranon vetëm atë që është e pastër, atëherë Allahu azza wa jall të sadaka që e jep ky rob e merë atë, e pranon atë me të djathtën e tij. Në Sahihun e Muslimit transmetohet se i dërguar Allahut Muhammedi alayhi salatu wassalam ka thënë: "La yaqbalu Allahu salatan bi ghayri tahur wa la sadaqatan min ghulul." Allahu azza wa jall nuk e pranon një namaz pa pastërti, pa pastrim, edhe nuk e pranon një sadaka që vjen nga pasuria e rrëmbyer al-ghulul. Fjala al-ghulul është një plaçk që është marrë, një pasuri që është marrë prej plaçkës së luftës, ose një pasuri e marrë prej pasurisë, prej shtëpisë, pasurisë muslimane.
Dhe mustedin e imam Ahmedit transmetohet prej Ibn Mesudit se i dërguj Allah Muhammed a.s. ka thënë, nuk ka pegatim në shpenzimet që kryen robi në përmjet një pasurie të cilën e ka fituar në haram, ati nuk i pranua së dekaja prej kësaj pasurie dhe nëse e lë pas